بسم الله الرحمن الرحيم. تندروار فلزر دموت را كودة تييني يبرشندس يبرشندس المتنقره إسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فلندرويم تماضينا الله كريوسن إكسا جثسية تجث مشرشمن مشر برسن فرنزوسن دريجوسن أي تسلي إكريانك تكريسا me pas edhe u amër shpirtin atyre kur të dënë. Gjdo gjë është ndorën e ti, a është absolut, është i pa fillim, është i pa mbarim. Ka qenë Zoti, nuk ka pasur asgjë. Do të mbetet Zoti dhe nuk do të ketë asgjë. Pastaj i qëjmë selam të dashërët e ti, Muhamedit, paqja dhe shpëtimi Zotit, qoftë mbi te, po edhe mbi shokët e ti, po edhe mbi pejgamberët e hershëm, dhe mbi të gjithë ata musliman dhe muslimane, të cilët e kanë ndjekur dhe kanë pasuar rrugën e këtij burri, po edhe burrave të tjerë, musliman, të cilët kanë ardhur me vonë, derisa tek kësaj dite, dhe ata të cilët do të vinë më pas, deri në kiamet. Pastaj të nderuar dhe shumë të respektuar, nuk ka dyshim se Islami është feja e vetme pranuar të i madhi Allah, të bareke wa ta'ala. Është feja me e mirë. Muslimanët janë njerëzit më të mirë, më të devotshëm, më të ngritur të ki madhi Allah. Ulemat, dietarët, janë njerëzit më me vlerë, mrenda shëqërisë. Dija me e mirë, me e vlefshme, është dija që ka të bëj rrëth njohjes se Allahu të madhruar të bareke wa ta'ala. Allahu madhruar i ka lavdruar djetarët, uleman në Kur'an, në shumë ajete Kur'anore. Ndërto, ka thani madhë zët të bareke wa ta'ala, kull heljes të vë lëdhine i alimun, o lëdhine lha i alimun. A thua val, jenë të barabart, ata që din dhe ata që nuk din, nuk janë të barabart. Ata që din, janë ulemat, janë dietarët, janë njerëzit e dijes dhe janë më të ngritur, kanë vlerë më shumë se sa ata që nuk din. Dhe ka thonë Allahu, inna ma khsha Allahe min ibadihi el ulema, vërtet, frigën Zotit, i ja kanë dietarët apo ulemat. Në që është për qëllimja kanë frigën më shumë se sa njerëzit e rëndëm, sepse njofin Allahun më mirë se sa të tjerët. Ke lavdat të cilën Allahu u abën djetarve, ulemave, gjithë sëse në rëndë të parë, është për uleman islam të cilët e njofin Koranin, e njofin sënetin, e njofin dinin islam, e njofin Allahun e madhruar të bareke o të ala, dhe i drejtoj njerëzit, drejtë njohjes se Allahut të madhruar. Po, mund të futen edhe djetarët e tjerë, të shkencave të tjerë, nëse dhe ta e njofin Allahun dhe i drejtoj njerëzit drejt Allahut, për ndryshe, shumica tyre nuk futen, nga se shumica e djetarëve të shkencave të ndryshme, fatkecisht, nuk e njofin Allahun të bareke wa ta'ala, andaj me keqardhje nuk futen në këta jetë e koronarë. Së dhe që tjetë, i madhi Allah, për i lavdran njerëz të dijes, njerëzit të cilët i drejtoj njerëzit drejt Allahut të madhruar të bareke o të alë. Dija shumë e qmushme, shumë e vlefshme. Dija më e mirë me vlefshme është aje e cila të njef apo të njeftan me Allahun e madhruar. Për më njoft Allahun, dohet me njohur emrat Allahut, cilësit Allahut të madhruar, me të cilët Allahu e ka përshkruar vetë vetën e ti një Koran, apo e ka përshkruar atë i dashur i ti, Muhamedi, paqja dhe shpëtimi i Zotit qofshin mbi te. Nëse shikojmë Koranin, që nga fillimi deri në fund, është vështirë të gjesh ndonjë ajet koranor, i cili nuk e përmend ndonjë emër, apo ndonjë cilësi të madhit Allah të bareke ve teala.
Kështu që prej fillimit deri në fund, Kurani flet për lartmadhrinë Allahut të madhruar, të bareke u ta'ala, e përshkruan Allahove të vetën e ti në përmjet emrave të bukur dhe cilësive të ti të përkryera. Për atë, ka thonë Ibn Tejmije, Allahu e pas të mëshiruar, ajetet të cilat flasin për emrat dhe cilësit e Allahut në Kur'an, jenë më shumë sësa ajetet të cilat flasin për ushqim, për fejes, për martes, madje më shumë sësa ajetet të cilat flasin për gjenet dhe për jetën e gjenet dhe në përgjithësi për botën tjetër. Për ta vërtetuar këtë, Allah i madhruar, ajetën më të madhë të Kur'anit, e që është ajetë el-Kursi që quajmë ne të sbihdohen, është quajtor ajetën më i madhë në Kur'an, sepse e përshkruan të madhën Allah të barëke o tala. Karë në hadith të vërtet, pejgamberi Zotit, Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, e ka pyetur Ubej ibn Ka'bin, një shok të ti të ndëruar dhe të respektuar, ja e balmonëdher, o të filan e balmonëdher, cili është ajeti me i madhë në librin e Zotit nga ato ajete që i kete, pra që i din përmenësh. Këtha ajeti Allahu la ilahe illahu el hayu el qajum, e që është fillimi ajetit el kursi, apo ajetit të tesbih doves që është e quajmë ne. Dhe pëthët, kë sahabiu, kër e thash këtë ajet, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, o knaq, mira gjokësit tem në shenjë lavdate dhe thati lumët dhe lumët dijen që e kjeti jaba el mëndher. Pra ajeti më i madhë në Kur'an është ajet el kursi, sepse flet për Allahun e madhruar të bareke o ta'ala. Nuk flet për gjenet, as për gjenem. Nuk flet për botën tjetër, nuk flet për gjë tjetër, për pas për lartë madhërinë Allahut, e përshkruan Allahun, të bareke o ta'ala, në përmjet cilësive të ti të përkryera dhe emrave të ti të përsosur. Je vetëm kaq, por edhe sureja më e madhe në Kur'an, suratul Fatiha, suratul Fatiha, përmen emrat Allahut, cilësit Allahut, të bareke o ta'ala. Që shkon hadith të vërtet, sureja më e madhe në Kur'an, e cila nuk ka zbritur as në Tevrat e as në Injil, është suret El-Fatiha, e sebul me thani ashtu se të quhet. Sure e cila ka 7 ajete, ku të gjithë muslimant e din, apo se paku dohet a din, ku i madhi Allah të barek e vëta, e lavdran vetë vetën e ti, Elhamdulillahi Rabbil Alemin, hamd, falenderim, Zotit. Të gjithësis, përshkru në Allahun e madhruar, Zotit të gjithësis, Ar-Rahmani, Ar-Rahim, i gjithë më shërshme, pejtësik, këta dy emra, të bukur, të madhët Allah, Ar-Rahman, i gjithë më shërshme, i më shira ti, ka përfshi gjithë të gjë, Ar-Rahim, më shërbërës, ku më shira tina, i përfshi në veçanti, mësliman të në ditën e kiamit. Pra, cilësit madhët Allah të barek o tala, maliki jo mi din, gjikatës dhe sënduhëse, gjikatës sëprem, i ditës e gjikimit. I ja këna abot, ty të adhuruj, vëzat, përshkruan, se kënë do të më adhuru, Zotin më adhuru, për tina ndih me kërku, atina mi mbështet, dhe kështu më radhë. Pra, përshkruan të madhin Allah, të barek o tala, ndaj, për hirë të këtyre kuptimeve që ka kjo sure, quhet edhe sureja kaptina më e madhe në Kur'an. Në fund të Kur'anit atje, suratul Ikhlas, kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Që edhe këtë sure do duhej ta dinë të gjithë muslimanët, përmendesh e ta falin namazin me të dhe ta adhurojnë Allahun me të. Kjo sure e shkurtur me 4 ajete kuranore, e ka vlerën e 1/3 së Kur'anit, që shka thonë pejgamberi, aleyhi salatu vë selam, në hadith të vërtet. 1/3 e Kur'anit. Pastaj, kur një sahabi i bekuar, e ka lezuar këtë sure shpesh në namaz,
dhe i ka tërgu pejgamberit, sallallahu aleyhi wasallam, se on ja Rasulullah, e dua këtë surë shumë, ande edhe lezej shumë në namaz, pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, pse dën këtë surë shumë, tha sepse këtë surë e përshkruan Zotin tem, e përshkruan Zotin tem, ande e du këtë surë, këtë kaptin, e pejgamberi Zotit, sallallahu aleyhi wasallam, e përgëzaj, se Allahu po dën ty për hirë, që ti po e dën, Allahun për dënë surën në të cilën është përshkruar i madhi Allah të bareke wa ta'ala. Kull hu Allahu ahad, thuj Allahu është një, jo dë, e jo tre, e jo treqen, por është një të bareke wa ta'ala. Kull hu Allahu ahad, Allahu samet, Allahu është absolut, të gjithë ka nevoj për te, ai nuk ka nevoj për askënd. Lem jelit, Allahu nuk ka linë për askuj, nuk lind dhe nuk ka ulem julet dhe nuk ka lind për askuj. Allahu nuk ka femi, Allahu nuk ka djem, Allahu nuk ka bia, Allahu nuk ka askan, të bareke wa ta'ala, ulem jekun lehu kufuve në had, dhe nuk ka për Zotin rival ortak. E për shkun të madhin Allah, andaj është edhe cilësia, është edhe surja, shumë e vlefshme, prima e vlefshme në Koran, e cila, si që thash me heret, si që ka në hadith pejgamberit, sallallahu aleyhi wa sallam, ka vlerën e sanja të tretës së Koranit. Të dashur vëllezër dhe motra. Pra dija rrëth emrave dhe cilësive të Zotit që i nga tepër më rëndësi. Sepse në afrant Allahu, sepse me të njufim Allahun të bareke wa ta'ala, sepse me të adhërujmë Allahun e madhëruar. Njëri ju, për që ka ardhë këtë dynja? Ka ardhë për të adhëru Zotin. Wa ma khalaqtu l-jinne wal insa illa li abudun, për thëtë Allahu, nuk kam krijuar njerëzit, asë gjinët për tjetër, vetëm se që të madhërojnë mua. Që shka mundësi njeri madhëru Zotin, për njoftë atë, dohet me njoftë Zotin, për me adhëru atë. Dija e parë, që shka në thanë ulemaja, dija e parë, farzë i parë, obligimi i parë, që ka besimtari, karshit madhët Allah, është me njoftë Zotin. Fa'lem, ennehu, La ilahe illallah. Dije se Allahu është një, nuk ka zë tjetër postina. Bërë që ka, çdo njeri në këtë dynja, me ditë se Zotë është një, dhe nuk ka tjetër postina. Madje, kjo është edhe mesajë i të gjithë pejgamberve të Allahot, nga Nuh alayhi salam, e radhazi, pejgamber pas pejgamberi, profet pas profeti, deri tek pejgamberi jon, sallallahu alayhi wasallam. Ka thani Ibn Kajimi, Allahu e pas më shëruar, bazat kërësore të davetit, të misionit, të pejgamberve, të Allahu të Azzawajal, janë tri baze e parë, është me njëftu rëb të Zotit, njerëzit, me Allahun, se kusht është Allahu, tëk i cili pe thrasin njerëzit, pejgamber të thrasin njerëzit e Allahu, po misioni tyne, davetit tynë është bazë, mision tynë me njëftu, kush o kësë zëtë, që përthojnë e janë i adhëron e këtë zëtë, kush o kësë zëtë. Dhe kje bëhet në përmjet emrave të Allahot, në përmjet cilësive të Allahot të bareke vë tala, e asë kush më mirë, se sa pejgamber të Zotit, nuk e njofin Allahon. Pra kje është një prej bazave kërësore të misionit, të davetit, të pejgamberve të Zotit. E dyta, se me arrit deri tek ai zat që pe thrasin me adhuru, si me arrit deri tek ai të bareke o të ala, me arrit në përmjet adhurimit tina, në përmjet në nështrimit, në përmjet frigës, respektit, në përmjet punëve të hajrit, dhe në përmjet largimit dhe distancimit nga punë të këqia. Dhe çështja e tretë, baza e tretë e misionit të pejgamberëve të Zotit është e çka tani për rob të Zotit, të cilët e njofin Zotin dhe adhorojnë Zotin. Çka ka për ta? Kur desin, kur dalin para Zotit, për ta ka gjennet, për ta ka shpërblim, për ta ka mëshirë, për ta ka rahati dhe qetësi dhe selamet. Pra, dija rreth dhe njohurit, shkenca rreth emrave dhe cilësive të mëdha të Allah, është një kulminacion para çdo shkence tjetër. Është më e ëmbla, është më e shtrejta. A ka diqë më ëmbël, sa sa njeriu me njoftë Zotin e tina. Të bareke vë tala. A ka me mirë, a ka me knatësi, sa sa njeriu me njoftë Allahun,
e kja arrihet në përmjet emrat e ti dhe cilësive të tina. Nga kja të ndëruar dhe shumë të respektuar vlezër dhe motra këtë që jeni, duke pasur parasysh këtë që të cek me herët, po edhe nevojen që e kemi ne, duke filluar nga folësi që përflet juve dhe të gjithë të tjertë që kemi nevoj të afrohemi sa ma shumë të Allahu, të njofim Allahun tonë sa me mirë, inshallah në vazhdim do të kemi një cikel të temave rrëth emrave të madhit Allah të bareke vë të ala, të mundohemi që të shtjeloj atë emrat Zotit, atë sa në letësën Zotit, dhe të përfitojmë për i tyne, të shofim se që ka në mësojnë atë emra, dhe si të njofim Zotin tonë më mirë, me shpresë se do të përfitojmë tek Allahu, do të afrohemi, do të ngritemi tek Zoti Gjeleshanuhu dhe do të na pranoj Zoti punën tonë, adhurimin tonë, ibadetin tonë dhe në fund të na shpërblej kur dalim para lartmadhërisë së Tij. Ndaj kësaj radhe me kaq ju lënë në mëshirën e Allahut të Madhëruar dhe deri në takimin e radhës. Selam aleikum wa rahmatullahi. Al-Wahhab ya Allah.